spitale, por masive, nuk është kjo. Vin bombula për destinacion spitalet. Po. Dhe ato shkojnë, nuk shkojnë në spitale, por shkojnë në lokale. Pa. Dhe aty ka me mira tullumbace që mbushen dhe shiten. Kanë gjetur zgjidhje për spitale. Kjo është gjëja më kompleksë. Ju thashë në fillim, është marrë aristokratike, më komode. Po se gazi ka efekt anestetik përdoret për të ulur gjendjet e ankthit dhe të stresit që shoqëron. Atë dentistë, është njëta gjë, po. Atë dentistët e kanë përdorur në masë, madje ka një Në kombinimin e dur ka atë efektin qeshjes, le themi, mund t'i japi një reagim. Quhet dentistët quhet gazi që të bën për të qeshur, laughing gas, po. Pikrisht, kjo është. Laughing gas është në fakt gjuha e rrugës e përdorur për këtë lloj droge. Okej. Ndërsa anestezistët dhe gjithë mjekët e tjerë e thon tamam oksidazoti. Për efektin sepse mjeku e përdor për efektin anestetik që ai ka. Çfarë vjen?